Jam në një lidhje të drejtë për drejtë me Klaus Gjasulën, lojtarën e kombëtares shqiptare për para dy ndeshjeve të rëndësishme. Klaus, të përshëndes dhe të falenderoj për kohën tënde. Të përshëndes edhe unë. E thash dhe pak më parë, janë dy ndeshje të rëndësishme, në fakt janë dy ndeshje të fundit të kualifikueseve për Euro 2024, pas pak ditës do të nisë dhe grumbullimi. Sa i gatshëm është Klausi? Unë jam i gatshëm, normalisht për kombëtaren, besoj të gjithë lojtarët janë të gatshëm, edhe mezi po e presim që ti kalojmë dhe këto dy ndeshjet pozitive. Pa tjetër. Klaus, në fakt, ju komunikoni shpesh me njëri tjetrin, po a ke folur këto ditë që keni dhe më shumë emocione pasi janë ditë të fundit për para dy ndeshjeve finale? A ke komunikuar me djemët e tjerë të kombëtares? Po, ne gjithmonë kemi kontaktin edhe folin si edhe tashi para këto dy ndeshje të rëndësishme. Të gjithë e dinë ç'a do na presi, edhe të gjithë janë euforizuar edhe mezi po presin si e thash përpara këto dy ndeshjet. Klaus, mezi po e presin ju, ne, po si është atmosfera mes jush kur flisni, a tregojnë emocione, a keni ndopak presion, si mund ta përcaktoje? Po presion ke gjithmonë në futbol, në çdo rast, edhe prandaj të gjithë i presin shumë, si e thash, mezi po i presin, janë shumë pozitiv, duan që të vinë tash këto dy ndeshje, që ta mbarojmë edhe të kemi sigurt që jemi kualifikuar për Europianin. Klaus, e kemi pyetur në fakt të gjithë lojtarët apo dhe pjesë të stafit, se çfarë ka ndryshuar marrjen e Silvinios, që prej ndeshjes së parë është shfaqur një kombëtare ndryshe si në lojë, si në ritëm, impenjim, sigurisht dhe përgjegjësi, jo vetëm në ndeshje, por edhe në stërvitje. Si keni arritur ta kuptoni në kaq pak kohë Silvinion apo ai Juve, si ja u transmeton? Na trego pak më shumë dhe ti. Po, trajneri që ditën e parë që ka ardhur, ka pas idenë e vetë, si do më luet futbol, edhe ka punuar shumë edhe për para që u takum herën e parë, ka pas shumë neshën nga lojtarët, me shumë energji, edhe këte energjin ja ka dhonë edhe skuadrës. Do më thonë, ka arritur që të gjithë të luftojmë për objektivin tonë, edhe mos shofi asë njeri vetën e vetë para skuadrës ose kombëtarës ose ekipit, edhe prandaj unë besoj që në ka ardhur aq mirë dhe kemi suksesin. Po çfarë bëri tjetër që hyri në zemra tuaja dhe jo vetëm se dhe respektoni, më thënë ti personalisht, çfarë pet tek Silvinio, ndryshe? Po është një trajner me shumë eksperiencë, ka qenë lojtar vet, që ditën e parë tregovi që ka idenë e vet, ka respektuar shumë lojtarët, edhe trajnerët përpara ashtu e kanë bë, po ky me këtë energjinë që ka pas ka ndryshuar diçka. Edhe gjithë lojtarët kanë marrë një frymarrje të ri si skuadra komplet, edhe prandaj kanë ardhur edhe rezultatet e mira, ashtu akoma më shumë beson. Se cilit e vetja vetë, po si dumos e të komtarja, e të stafi, të trajneri, të gjithë, edhe prandaj kemi ardhë në këtë rrugë. Po, si trajnera i ka arritur t'ju implementoj filozofinë e ti dhe sigurisht dhe ju ta kuptoni një kohë rekord, se brenda pak muaj është keni arritur rezultate me Silvinion, keni impenjimin maksimum, por a keni kohë argëtimin gjatë këtyre grumbullimeve, apo pas fitoreve, si argëtoj dhe i me ju së bashku? Po, është puna që nuk kemi shumë kohë, edhe mas fitorave, mas ndeshjeve, ne kthehemi në gjithë klubet të tona, prandaj është akoma më bukur që momentalisht po kthehemi shumë shpesh në Shqipëri për të afruar prapë njëri tjetrit, për të vazhduar këtë rrugën që kena nisë edhe nuk është akoma fundi. Klaus, në fakt, kemi pyetur të thashe më përpara dhe lojtarë të tjerë, po edhe veteranët, apo ish lojtarë të kombëtares, kanë shprehur se ky është një ndër grupet, apo fryma e grupit ndër më të mira ndër vite. Ju si e konsideroni, a jeni më ndryshe se sa grupimet e tjera, po kombëtaret e tjera? Po, besoj që ato e kanë thonë në tamam, e kanë thonë të drejtë, ne kemi një formare shumë të mirë, kemi një mix të mirë nga lojtarë me eksperiencë dhe çunat e ri, që luajnë gjithë me klubat të mirë në Europë, në gjithë botën, edhe nduket se shifet edhe në fushë, që ne jemi një, edhe luftojmë gjithë për objektivin tonë, njëri për tjetrin, edhe prandaj kemi edhe këtë suksesin.
Duket se Silvinho punon shumë edhe me anën psikologjike tek ju, ndaj dhe a keni arritur të keni një vetbesim më të lartë, përveç se keni më mirë teknikat apo gjithçka që keni përvetësuar, po jemi përpara dy ndeshjeve finale. Ti si e përjeton, si mendon? Brënda thellë, brënda vetes tënde do kualifikohemi, se ne të gjithë kemi besimin se po, madje flasim se jemi tashmë të kualifikuar. Ajo është, normalisht nuk është mirë me thonë sigur jemi kualifikuar, po edhe unë me thonë të drejten, mrenë trupin tim në mendjen tim, i 100% jam i sigurt që do të arrisim, se kemi një skuadrë shumë të mirë, jemi me një rrugë shumë të mirë, prapë janë dy ndeshje që asjerë nuk do të nënvesosh, do t'jesh gati për ato ndeshjet, edhe po t'jesh i sigurt me pike që je i kualifikuar, pastaj mund të festosh ose të gëzohesh, po përpara do t'jesh akoma të kesh fokusin për këto dy ndeshjet, po unë për menjen time unë jam i 100% i sigurt që do t'arrisim. Do të jepni sigurisht maksimumin, por na trego pak më shumë se si po përgatiteni për këto ndeshje. Fizikisht ju jeni duke luajtur, ti je gjithkohës i aktivizuar dhe lojtarët e tjerë kemi ndjekur që kanë një formë të shkëlqyer. Si mendon, do të ketë vend edhe për ty? Si është kundër, më thënë, si është rivaliteti me skuadrës edhe këtë e keni përjetuar mjaft mirë, e keni menaxhuar mirë duke mos pasur asë hatërmbetje, sepse realisht keni shumë lojtarë që meritoni të luani. Po, ne kemi një skuadër, një kombëtar shumë të mirë, me shumë lojtarë të mirë, prapë trajneri mund vendosi vetëm 11 për të luetur titular, edhe në fund fundi gjithë do japim maksimumin për t'ja bo trajnerit sa më vështirë, për formatonin, po prapë ne vinë të kombëtarja për të pasur sukses për Shqipërinë, për kombëtarën tonë, edhe aty nuk është rëndësishme kush luan edhe kush nuk luan, rëndësishme është që të kemi sukses. Edhe po ta kuptojmë gjithë lojtarët si e kemi kuptuar tashi të kalumen, që do të luftojmë gjithë bashkë për objektivin tonë, për kombëtarën tonë, për fanelen, pastaj do kemi sukses. Edhe prandaj kjo është më e rëndësishme që ta mbajmë këtë si e kemi tashi në moment. Klaus, flasim për momentin, nëse do mund të korrigjoni diçka po nuk ka asgjë për të korrigjuar gjatë këtyre kualifikueseve. Për mua, besoj edhe si për gjithë të tjerë, normalisht në futbol mund të bosh gjithmonë diçka më mirë, po ne kemi suksesin, ne kemi bo paraqitje shkëlqyeshme, edhe prandaj do të vazhdojmë këtë rrugën. Perfekt nuk është asnjë kombëtar, asnjë lojtar, asnjë ekip, gjithmonë mund të bosh një diçka më mirë, po trajneri prapë gjithsesi që kemi suksesin, na tregon gjëra që do të bëjmë më mirë, që nuk kanë ecur ashtu si duhet, që të jetë perfekt, edhe prandaj ne do të punojmë, të vazhdojmë për të ato gabimet e vogla ose ato gjëra që pak mund t'i bësh më mirë, që të punojmë për ato gjëra që ti për të ardhmen, që ti bumsojmë dhe ti bëjmë më mirë. Klaus, nëse arrim këtë kualifikimin e dytë historik, a do të ishte kjo pika më e lartë e karrierës tënde, këtë do konsideroje kualifikimin dhe më pas sigurisht ndonjë mrekulli në fazën e grupeve? Po normal, gjë më të madhe nuk ka, sidomos për kombëtarën tonë, të luash një europian është për karrierën time është pika më e lartë, më e madhe, edhe sidomos që edhe europiani është në Gjermani këtu ku jetoj unë, është akoma ka një, si ta them, ndjen prapë. A ndjen atmosfera tek shqiptarët, i njeh pafund shqiptarët aty, po a kanë filluar ta ndjejnë dhe të bëhen gati për të bërë tifo nga afër? Po, normal. Ato janë duke bo gati edhe para 3-4 neshës, që akoma si shim në këte situacije në ata një. Mirë, Jurgen, në fakt ti nuk je vetëmi futbolisti familje, ja, Jurgen, thash, sa po do të pyesja për mbështetjen tjetër që ke patur në familje dhe vllain e madh Jurgenin, dhe a i ka luajtur për kombëtaren, po si është në këtë moment, a do donte dhe a i të luante? Ka pak xhelozin ndaj te, mbështetje më të madhe, sigurisht që të ka dhënë gjatë viteve, po tani në këtë moment do doja të dija se si është raporti. Po, me thonë të drejtën, xhelozi ne të dyve nuk ka pas në jërë. Xhelozi të mirë për të luajtur në këtë moment të mirë të kombëtarës, pa tjetër. Po, do me thonë, normalisht që edhe ai është futbolist, po të kishe pas mundësinë dhe rastin për të shijuaj edhe këte momenti me kombëtarë, normalisht që edhe për mu do kishe qenë një gjë shumë e bukur po t'ishe edhe ai me ne, po prap ai po vjen çdo ndeshje gati kur luajmë në Shqipëri, edhe
është me zemrën aty mrenë si ne të gjithë. Klaus, në fakt, ti ke një pozicion dhe do doja të dija se cilit është kundërshtari që ke parë ose je ndeshur dhe ke patur përballë gjatë krye kualifikueseve ndër më të fortit që ke patur. Në këtë kualifikues, që do veçoj ende. Për mu, Cilinski nga Polonia është një lojtar shumë i mirë, po ka, Polonia ka përgjësi lojtar të mirë, Çekia ka lojtar të mirë, çdo ndeshje ka historinë e vetë, po themi herë, edhe prandaj është vështirë me thonë tash një emër, po duhet ta thuash një emër, ishte Cilinski. Po mirë, na thuaj një emër në Bundesligë, sepse në këto momente në fakt është një luftë që ka skuadra juaj për mbijetesë dhe nuk janë shumë mirë gjërat, por ti ke për të gëzuar me kombëtaren. Gjithsesi më fol pak për momentin e skuadrës apo momentin tënd në Bundesligë. Po, për skuadrën tonë ne dishim që do bëhet një vit i shumë i vështirë. Ne provojmë të marrim sa aq pikë sa kemi mundësi, prapë në moment jemi në rregull, kemi pas tash 2-3 ndeshje që nuk na ecën shumë mirë, po prap do vinë edhe prap koha një kohë tjetër që do fitojmë edhe më shumë ndeshje, po sidomos për kombëtaren tonë është momenti tash nuk është, si ta them, euforia është më shumë për kombëtaren. Nuk je përqendruar më në Bundesligë, nuk e thua dot këtë. Jo, përqendruar jam gjithmonë normalisht se këtu bëj çdo ditë shërbime, këtu kam ndeshjet, po them edhe po këtu nuk ecën në moment shumë mirë, prap ojfuria në zemrën tim është aty se kam menjë të kombëtarja. Klaus, nuk di çfarë mund të them tjetër, të falenderoj shumë për kohën tënde dhe sigurisht uroj suksese në karrierë, por sigurisht edhe me rrugtimin e kombëtares dhe të uroj kualifikim. Falenderoj shumë. Pafshim.